Oferta e studimeve në Kolegjin Reinvest është e veçantë në Kosovë. Jemi qendre fuqishme kërkimore. Kemi stafin më të zgjedhur dhe ofrojmë studime në Shqip dhe Anglisht. Instituti Reinvest, me dy dekada pune tash është qendër ekselence me partner të fuqishëm vendor e ndërkombëtar. Për këtë, investoj dhe mbështeti shkollimin e qindra ekspertve. Këtë kapital ne tash e reinvestojmë në Kolegjin Reinvest, në studime për ekonomi dhe biznes. Rreth 80% e stafit ton akademik janë diplomuar ose specializuar në Britani, Austri, Amerikë, Irland, Gjermani, Francë dhe Itali. Tani Reinvest ofron diplom britanike të Staffordshire University në programet Bachelor dhe MBA. Reinvestojmë dijen. Bashk, krijojmë diferencën.